Për shëndetje, libri lexuar sot titullohet Besimi yt është pasuria jot nga autori Neville Goddard. Në këtë libër ai flet për fuqinë tonë konceptuese si vetë konceptuesi i çdo gjëje të konceptuar. Nëse kjo tingëllon pak konfuze, për ta thënë më thjesht, unë jam është çfarë ti je. Ti je fuqia krijuese që është prej krijimit në dukje. Ti je Zot dhe mjeshtri vetë vetes tënde. Dhe Neville thotë se nëse po kërkon atje jashtë për atë çfarë ti tashmë je dhe posedon, ke ngjesur në një vorbull të keq interpretimi të natyrës tonë si qenie të Zotit, si vetë Zoti, unë jam. Kjo është paksa një shije e këtij libri. Dhe pa humbur kohë, po hyn në kapitullin e parë, titulluar Përpara se Abrami të ishte. Në të vërtet, unë jo them, se përpara se Abrami të ishte, unë jam. Gjoni 8:58. Në fillim ishte fjala, dhe fjala ishte pranë Zotit, dhe fjala ishte Zoti. Në fillim ishte vetdia e pakushtëzuar e qenies, dhe vetdia e pakushtëzuar e qenies u kushtëzua nga imagjinimi i vetvetes diçka. Dhe vetdia e pakushtëzuar e qenies u bë ajo që e kishte imagjinuar veten të ishte. Kështu dhe krijimi filloi. Me anë të këtij ligji, fillimisht duke konceptuar, pastaj duke u bërë ai koncept, të gjitha gjërat evoluojnë nga hiçi. Dhe pa këtë sekuencë nuk bëhet asgjë që mund të bëhet. Përpara se Abrami ose bota të ishte, unë jam. Kur e gjithë koha të pushoj si qeni, unë jam. Unë jam, vetdia pa formë e konceptimit të vetvetes si njeri. Nga ligji imi përjetshëm i qenies jam i detyruar të jem dhe të shpreh gjithçka që besoj se jam. Unë jam asgjëja e përjetshme që përmban vetveten tim, pa formë, aftësinë për të qenë të gjitha gjërat. Unë jam asgjëja e përjetshme që përmban vetveten tim, pa formë, aftësinë për të qenë të gjitha gjërat. Unë jam ajo në të cilën të gjitha konceptet e mia për veten jetojnë dhe lëvizin dhe kanë qenien e tyre, dhe përveç të cilave ato nuk janë. Unë banoj brenda çdo konceptimi për veten tim. Nga kjo brëndësi, unë gjithmonë kërkoj të kapërcej të gjitha konceptet për veten time. Me vetë ligjin e qenies tim, unë i kapërcej konceptet e mia për veten tim, vetëm ashtu siç unë e besoj veten të jem ajo që kapërcen. Unë jam ligji i qenies dhe pranë meje nuk ka ligj. Unë jam ajo unë jam. Kapitulli 2. Ju do të dekretojni. Kështu do të jetë fjala im që del nga goja im. Ajo nuk do të kthehet tek unë bosh, por do të kryej atë që unë dua, dhe do të ketë mbarësi në atë që dërgova. Isaia 55:11. Njeriu mund të vendosë një gjë dhe ajo të ndodhë. Njeriu gjithmonë ka dekretuar atë që është faqur në botën e tij. Ai sot është duke dekretuar atë që po shfaqet në botën e tij dhe do të vazhdoj ta bëj këtë përsa kohë njeriu është i vetëdijshëm se ai është njeri. Asgjë nuk është shfaqur ndonjëherë në botën e njeriut përveç asaj që njeriu ka vendosur që të duajë. Këtë mund ta mohoni, por përpiquni si të doni, nuk mund ta mohoni sepse ky dekret bazohet në një parim të pandryshueshëm. Njeriu nuk urdhëron gjërat që shfaqen me fjalët e tij, të cilat më shpesh janë një rrëfim i dyshimeve dhe i frikës së tij. Dekretimi ndonjëherë bëhet në vetdije. Çdo njeri shpreh automatikisht atë që ai është i vetëdijshëm për të qenë. Pa përpjekje dhe pa përdorur fjalë, në çdo moment të kohës, njeriu e urdhëron veten të jetë dhe të zotërojë atë që është i vetëdijshëm, se është dhe posedon. Ky parim i pandryshueshëm i shprehjes është dramatizuar në të gjitha biblat e botës. Shkrimtarët e librave tanë të shenjtë ishin mistik të ndriçuar, mjeshtra të kaluar në artin e psikologjisë. Duke treguar historinë e shpirtit, ata e personifikuan këtë parim jo personal në formën e një dokumenti historik. Si për ta ruajtur,
ashtu edhe për ta fshirur nga syt e të paditurve. Sot, ata të cilve u është besuar ky thesar i madh, do me thënë pritërinë të botës, kanë harruar se Biblat janë drama psikologjike që përfaqësojnë ndërgjegjen e njerëzit. Në arresën e tyre të verbër, ata tani i mësojnë djegësit e tyre të adhurojnë personazhet e tij si burra dhe gra që jetuan në të vërtetë në kohë dhe hapësirë. Kur njeriu e sheh Biblën si një dramë të madhe psikologjike me të gjithë personazhet dhe aktorët e saj si cilësi dhe atributet e personifikuara të vetdijes së vetë atij, atëherë dhe vetëm atëherë Bibla do t'i zbuloj ati dritën e simbolizmit të saj. Ky parim jo personal i jetës që i bëri të gjitha gjërat personifikohet si Zot. Ky Zot, krijuesi i qiellit dhe tokës, zbuloi se është ndërgjegjësimi i njerëzit prej qenies. Vetdia, nëse njeriu do të ishte më pak i lidhur nga ortodoksia dhe më i vëmendshëm intuitivisht, ai nuk mund të mos vinte re në leximin e Biblave se vetdia e qenies zbulohet qindra herë gjatë gjithë kësaj letërsie. Për të përmendur disa, unë jam, më ka dërguar tek ju. Rri i qet dhe dije se unë jam Zoti. Unë jam Zoti dhe nuk ka perëndi. Unë jam Bariu. Unë jam Dera. Unë jam Ringjallja dhe Jeta. Unë jam Rruga. Unë jam Fillimi dhe Fundi. Unë jam është vetdia e pakushtëzuar e njeriut për qenien dhe zbulohet si Zot dhe krijuesi i çdo gjendje të kushtëzuar të qenies. Nëse njeriu do të ishte dorë nga besimi i tij në Zot përveç vetes, do të njinte vetdijen e tij për të qenë Zot, i të qenit Zot. Kjo vetdije formohet në ngjashmërinë dhe imazhin e konceptimit të tij për veten. Dhe kështu, ai do transformonte botën e tij nga një mbeturinë shtërp në një fushë pjellore sipas dëshirës së vet. Ditën që njeriu ta bëi këtë, ai do të di se ai dhe ati i ti janë një, por ati i ti është më i madh se ai. Ai do të di se vetdia e ti për të qënë është një me atë që ai është i vetdishëm për të qënë, por që vetdia e ti e pakushtëzuar e qënjës është më e madhe se gjendja e ti e kushtëzuar ose konceptimi i ti për veten. Kur njeriu zbulon se vetdia e ti është fuqia jo personale e të shprehurit, në të cilën fuqi e personifikon përjetësisht në konceptet e tij për veten, ai do të marrë dhe përvetësoj atë gjendje të vetdijes që ai dëshiron të shprehë. Duke vepruar kështu, ai do të bëhet ajo gjendje në shprehje. Ju do të dekretoni një gjë dhe ajo do të ndodhë. Tani mund të thuhet në këtë mënyrë: ju do të bëheni të vetdijshëm për të qenit ose zotëruar një send dhe do të shprehni ose zotëroni atë që jeni të vetdijshëm për të qenë. Ligji i ndërgjegjes, ligji i vetdijes, është i vetmi ligj i shprehjes. Unë jam Rruga. Unë jam Ringjallja. Vetdia është mënyra se si fuqia që ringjall dhe shpreh gjithçka që njeriu do të jetë i ndërgjegjshëm për të qenë. Largohu nga verbëria e njeriut të paditur që përpiqet të shprehë dhe zotërojë ato cilësi dhe gjëra që ai nuk është i vetdijshëm se i ka dhe i zotëron. Dhe bëhu si mistik i ndritur që dekreton në bazë të këtij ligji të pandryshueshëm. Me vetdije pretendoni se jeni ajo që kërkoni. Përvetësoni vetdijen për atë që shihni dhe ju gjithashtu do ta njihni statusin e mistikut të vërtetë. Si zhvion, unë bëra i vetdijshëm për të qenë ai. Unë jam ende i vetdijshëm për të qenë ai. Dhe unë do të vazhdoj të jemi vetdijshëm për të qenë ai, derisa ajo për të cilën jam i vetdijshëm të shprehet në mënyrë të përsosur. Po, unë do të vendos një gjë dhe ajo do të ndodhë. Kapitulli 3. Parimi i së vërtetës. Ju do ta njihni të vërtetën dhe e vërteta do t'ju lirojë. Gjoni 8:32. E vërteta që e liron njeriu është njohja se vetdia e tij është ringjallja dhe jeta,
se vedia e ti rinjall dhe bënd të gjall gjithçka që ai është e vedishëm për të qënë. Vec mas nga vedia nuk ka as rinjallje dhe as jet. Kur njeri u e shdor nga besimi ti në Zot, përveç nga vetja e ti dhe fillon të njo vedien e ti për të qënë Zot, si që bëri në këtë ras dhe Jezusi dhe profetet, ai do ta transformoj botën e ti me mirë kuptim. Unë dhe ati është një, por ati im është më i madh se unë. Ai do të di se vedia e ti është Zoti dhe ajo që ai është i vedishëm për të qënë është biri që dëshmon për Perëndin, atin. Konceptuesi dhe ngjizja janë një, por konceptuesi është më i madh se konceptimi i ti. Për para se Abrami të ishte, unë jam. Po, unë kam qënë i vedishëm për të qënit, para se të bëjmë i vedishëm për të qënit njeri. Edhe në atë ditë kur do të pushoj se qënur i vedishëm për të qënë njeri, do të jem akoma i vedishëm i të qënit. Vedia e qënjes nuk varet nga të qënit në ndonjë gjë. Ai i parapriu të gjitha konceptimeve për veten dhe do të jetë kur të gjitha konceptimet për veten të pushojnë së qëni. Unë jam, fillimi dhe fundi. Kjo do të thotë, të gjitha gjërat ose konceptet për veten tim fillojnë dhe mbarojnë tek unë. Por unë, vedia pa formë, mbetem për gjithmonë. Jezusi e zbuloi këtë të vërtet të labdishme dhe deklaroi se ishte një me Perëndin, jo me Perëndin që kishte krijuar njeriu, sepse ai kur nuk e njohë një Zot të tillë. Jezusi e gjeti Zotin si vedien e tij për qenien dhe kështu i tha njeriu se mbretëria e Perëndis dhe qielli ishin në brëndësinë e tij. Kur shënohet se Jezusi e la botën dhe shkoi tek ati i tij, thjesht po thot se ai e ktheu vëmendjen e tij nga bota e shisave dhe u ngrit në vedije në atë nivel që ai dëshironte të shprehte. Atje ai qëndroi derisa u bë një me vedijen në të cilën u ngjit. Kur ai u kthye në botën e njerëzit, ai mund të vepronte me sigurim pozitive të asaj që ai ishte i vetëdijshëm për të qenë. Një gjendje e vedijeje që askush përveç tij nuk e ndjeu apo dinte që ai zotëronte. Njeriu, i cili është ignorant i këtij ligji të përjetshëm të shprehjes, i shikon këto gjëra, këto ngjarje, si mrekulli. Të ngrihesh në vedije në nivelin e gjës të dëshiruar dhe të qëndrosh atje derisa një nivel i tillë të bëhet natyra jote, është mënyra e të gjitha mrekullive në dukje. Dhe unë, nëse ngrihem lart, do t'i tërheq të gjithë njerëzit tek unë. Nëse ngrihem në vedije drejt natyrshmërisë së gjës së dëshiruar, unë do të tërheq manifestimin asaj dëshire tek unë. Askush nuk vjen tek unë, përveç se ati e tërheq atë brenda meje. Dhe unë dhe ati jemi një. Vedia im është ati që më tërheq manifestimin e jetës. Natyra e manifestimit përcaktohet nga gjendja e vedijes në të cilën unë banoj. Unë jam gjithmonë duke tërhequr në botën tim atë që jam i vedishëm për të qenë. Nëse jeni të pakënaqur me shprehjen tuaj të tanishme të jetës, atëherë duhet të lindni përsëri. Rilindja është rënja e atij niveli në të cilin jeni të pakënaqur dhe ngritja në atë nivel të vedijes që dëshironi të shprehni ose zotëroni. Jo, nuk mund t'i shërbeni dy zotërinjve ose gjendjeve të kundërta të ndërgjegjes në të njëjtën kohë. Duke marrë vëmendje nga një shtet dhe duke vendosur atë mbi tjetrin, ti vdes nga ajo që e cila ke marrë dhe jeton dhe shpreh atë me të cilin je bashkuar. Njeriu nuk mund të shohë se si do të ishte e mundur të shprehte atë që ai dëshiron të jetë me një liq kaq të thjeshtë sa marrja e vedijes për sendin e dëshiruar. Arsyeja për këtë mungesë besimi nga ana e njeriu është se ai e shikon gjendjen e dëshiruar përmes vedijes së kufizimeve të tij aktuale. Prandaj, ai e shenë natyrshëm atë si të pamundur për t'u realizuar. Një nga gjërat e para që njeriu duhet të kuptojë është se është e pamundur, duke u marrë me këtë ligj shpirtëror të ndërgjegjes, të vendosë verë të re në shishe të vjetra ose arna të reja në rrobat e vjetra. Kjo do të thotë, ju nuk mund të merrni asnjë pjesë të vedijes së tanishme në gjendjen e re, sepse shteti i kërkuar është i plot në vetvete dhe nuk ka nevojë për fasho.
çdo nivel i vetdijes shprehet automatikisht. Të ngrihesh në nivelin e çdo shteti do të thotë të bësh automatikisht ajo gjendje në shprehje. Për të ngritur në nivelin që nuk po e shprehni tani, duhet të ishni plotësisht vetdijen me të cilën jeni duke u identifikuar tani. Derisa vetdia juaj e tanishme të bjerë, nuk do të jeni në gjendje të ngriheni në një tjetër nivel. Mos të trëmbni. Kjo heqje dore identitetit tuaj të tanishëm nuk është aq e vështirë sa mund duket të jetë. Ftesa e shkrimeve të shenjta, të mungosh nga trupi dhe të jesh i pranishëm me Zotin, nuk është dhënë pak njerëzve të zgjedhur. Është një thirrje gjithëpërfshirëse për mbar njerëzimin. Trupi nga i cili je i ftuar të arratisesh është konceptimi yt aktual për veten me të gjitha kufizimet e tij, ndërsa Zoti me të cilin do të jesh i pranishëm është vetdia jot e qenies tënde. Për të arritur këtë arritje në dukje të pamundur, largoni vëmendjen tuaj nga problemi juaj dhe e vendosni atë vetëm mbi të qenit. Thoni në eshtje, por me ndjenjë, unë jam. Mos e kushtëzoni këtë ndërgjegjësim, por vazhdoni të deklaroni në eshtje, unë jam. Thjesht ndjeni se jeni pa fytyrë dhe pa formë dhe vazhdoni ta bëni këtë derisa ta ndjeni veten duke notuar. Notimi është një gjendje psikologjike e cila e mohon plotësisht fizikun. Ndërmjet praktikës në relaksim dhe refuzimit të qëllimshëm për të reaguar ndaj pështypjeve shqisore, është e mundur të zhvillohet një gjendje e vetdijes së pranueshmërisë së pastër. Është një arritje çuditërisht e lehtë. Në këtë gjendje shkëputjeje të plotë, një veçori e caktuar e mendimit të qëllimshëm mund të gdhendet në mënyrë të pashlyeshme në vetdijen tuaj të pamodifikuar. Kjo gjendje e vetdijes është e nevojshme për meditimin e vërtetë. Kjo përvojë mrekullueshme e ngritjes dhe notimit është sinjali se ju mungoni nga trupi ose problemi dhe jeni tani të pranishëm me Zotin. Në këtë gjendje të zjeruar, ju nuk jeni të vetdijshëm se jeni asgjë tjetër, vetëse Unë jam, ti vetëm je i vetdijshëm për qenien. Kur të arrijet ky zjerim i vetdijes, brenda kësaj thellësie pa formë të vetvetes, jepi formë konceptimit tënd të ri, duke pohuar, dhe ndier veten të jesh ajo që ti, para se të kryje në këtë gjendje, doje të ishe. Do të zbuloni se brenda kësaj thellësie pa formë të vetvetes, të gjitha gjërat duken të jenë të mundshme hynisht. Çdo gjë që ju e ndjeni sinqerisht se jeni në këtë gjendje të zgjeruar, me kalimin e kohës, bëhet shpreha juaj e natyrshme. Dhe Perëndia tha, lëra atje të jetë një kup qellore në mes të ujrave. Po, le të ketë një vendosmëri ose bindje në mes të kësaj ndërgjegjeje të zgjeruar duke ditur dhe ndjer, unë jam, ajo, gjëja e dëshiruar. Ndërsa pohoni dhe ndjeni veten se jeni gjëja e dëshiruar, po kristalizoni këtë dritë të lëngshme pa formë që jeni në imazh dhe ngjashmërinë e asaj për të cilën jeni të ndërgjegjshëm. Tani që ligji i qenies suaj është zbuluar, filloni këtë ditë për të ndryshuar botën tuaj duke e rivlerësuar veten. Shumë kohë ka mbajtur njeriu besimin se ai ka lindur nga pikëllimi dhe se duhet të punojë për shpëtimin e tij me djersën e ballit. Zoti është jo personal dhe nuk është një respektues i personave. Për sa kohë që njeriu vazhdon të ecë në këtë besim të pikëllimit, aq gjatë ai do të ecë në një botë pikëllimi dhe konfuzioni, sepse bota në çdo detaj është vetdia e njeriut e kristalizuar. Në librin e numrave është shënuar, kishte gjigant në tokë dhe ne ishim në sytë tanë si karkaleca, dhe ne ishim në sytë e tyre si karkaleca. Sot është dita e tashmja e përjetshme, kur kushtet në botë kanë arritur pamjen e gjigantëve. Të papunët, ushtritë armikut, konkurenca e biznesit, e tjerë, janë gjigantët që të bëjnë të ndihesh si një karkalec i pafuqishëm. Na thuhet se ne fillimisht ishim në sytë tanë karkaleca të pafuqishëm dhe për shkak të këtij konceptimi për veten, ne ishim për armikun karkaleca të pafuqishëm. Ne mund të jemi për të tjerët vetëm atë që ne jemi për veten tonë.
Prandaj, ndërsa e rivlerësojmë veten dhe fillojmë ta ndijmë veten si gjigant, një qendër fuqie, ne automatikisht ndryshojmë marrëdhënien tonë me gjigantët, duke i reduktuar këta ish përbindësha në vendin e tyre të vërtet, duke i bërë ata të duken si karkaleca të pafuqishëm. Pali tha për këtë parim, për grekët ose të ashtu quajturit dietar të botës, është marrësi, dhe për judenjt ose ata që kërkojnë shenja, një pengesë. Me rezultatin që njeriu vazhdon të ecë në errësirë në vend që të sqohet për të kuptuar se unë jam drita e botës. Njeriu i ka adhuruar kaq gjatë imazhet e bërjeve të tij, saqë në fillim ai e sheh këtë zbulesë blasfemuese, por ditën kur njeriu e zbulon dhe e pranon këtë parim si bazën e jetës së tij, atë ditë njeriu vret besimin e tij në një zot të ndarë nga vetja e tij. Historia e tradhtisë së Jezusit në kopshtin e Gjetsemanit është ilustrimi i përsosur i zbulimit të këtij parimi nga njeriu. Na thuhet se turmat e armatosura me shkopinj dhe fenere kërkonin Jezusin në dritën e natës, ndërsa ata pyeten për vendodhjen e tij. Zëri u përgjigj: "Un jam." Ku dhe e gjithë turma ra për tokë. Pasi u qetësuan, ata përsëri kërkuan t'u tregonin vendin e fshehjes së shpëtimtarit dhe përsëri shpëtimtari tha: "Un ju thash se un jam. Prandaj, nëse më kërkoni, lërni gjithçka tjetër." Njeriu në errësirën e ignorancës njerëzore niset në kërkimin e tij për Zotin, i ndihmuar nga drita vizulluese e mençurisë njerëzore. Ndërsa njeriu t'i zbulohet se vetja e tij, un jam, apo vedia e qenies është shpëtimtari i tij, tronditja është aq e madhe sa mëndërisht bie në tokë, sepse çdo besim që ai ka pasur ndonjëherë bie teksa kupton se vedia e tij është shpëtimtari i vetëm. Njohuria se un jam i ti është Zoti e detyron njeriu të lërë të gjithë të tjerët të shkojnë, sepse e ka të pamundur të shërbej dy zotave. Njeriu nuk mund të pranoj vetdijen e ti për të qenë Zot dhe në të njëjtën kohë të besoj në një tjetër hyjni. Me këtë zbulim veshi ose dëgjimi, kuptimi i njeriu të pritet nga shpata e besimit, pjetri ky, pasi dëgjimi, kuptimi kjo, i ti i përsosur, i disiplinuar është i rivendosur nga njohuria se un jam, është Zot dhe shpëtimtar. Për para se njeriu të mund të transformoj botën e ti, a i së pari duhet të jetë këtë themel ose kuptim. Un jam, Zoti. Derisa kjo të vendoset fort në mënyrë që asnjë sugjerim apo argumentit të tjerve të mos ta lëkund atë, a i du të gjej veten duke u kthyer në skllavërin e besimit të ti të më parshëm. Nëse nuk besoni se un jam ai, do të vdisni në mëkatet tuaja. Nëse njeriu nuk zbulon se vetdia e tij është shkaku i çdo shprehje të jetës së tij, ai do të vazhdojë të kërkojë shkakun e konfuzionit të tij në botën e efekteve, dhe kështu do të vdesë në kërkimin e saj të pafrutshme. Un jam ardhia dhe ju jeni degët. Vedia është ardhia dhe ajo për të cilën ju jeni të vedishëm e të qenit është si deg që ju ushqeni dhe mbani gjallë. Ashtu si një deg nuk ka jetë nëse nuk është e rënjosur në ardhi, po ashtu gjërat nuk kanë jetë nëse nuk jeni të vedishëm për to. Ashtu si një deg thaj dhe vdes nëse lëngu i ardhis pushon së rjedhur i drejt saj, po ashtu gjërat dhe cilësit kalojnë nëse ju largoni vëmëndjen prej tyre. Sepse vëmendja juaj është lëngu i jetës që mbështet shprehjen e jetës suaj. Kapitulli 4. Kë kërkoni? Unë ju kam thënë se unë jam. Prandaj, nëse më kërkoni, lërni këta të shkojnë në rrugën e tyre. Gjoni 18:8. Sapo ju tha atyre, unë jam, ata u kthyen prapa dhe ran për tokë. Gjoni 18:6. Sot flitet aq shumë për mjeshtrat, vlezrit e pleqt, adeptët dhe nismëtarët, sa që kërkuesit e panumër të së vërtetës po mashtrohen vazhdimisht duke kërkuar këto drita të rreme. Për një çmim, shumica e këtyre pseudomësuesve u ofrojnë nxënësve të tyre nisje në mistere, duke u premtuar atyre
udhëzime dhe drejtim. Dobësia e njeriut ndaj udhëheqësve si dhe adhurimi i tij ndaj idhujve e bën atë një prej të lehtë të këtyre shkollave dhe mësuesve. Shumica e këtyre studentëve të regjistruar do të vijë mirë, por ata do të zbulojnë pas vitesh pritjeje dhe sakrificash se po ndiqnin vetëm një mirazh. Më pas, ata do të zhgënjehen në shkolla dhe mësuesit e tyre, dhe ky zhgënjim do t'ia vlejë mundin dhe çmimin që kanë paguar për kërkimin e tyre të pafrutshëm. Më pas, ata do të largohen nga adhurimi i tyre ndaj njerëzit dhe duke e bërë këtë, do të zbulojnë se ajo që ata po kërkojnë nuk mund të gjendet në një tjetër, sepse mbretëria e qiellit është në brëndësi. Ky realizim do të jetë fillimi i tyre i parë real. Mësimi i nxjerr do të jetë ky. Ka vetëm një mjeshtër, dhe ky mjeshtër është Zoti. Unë jam brenda tyre. Unë jam, do me thënë, vedia jote është Zot dhe Zotërues, dhe përveç vedies sate, nuk ka as Zot, as Zotërues. Ju jeni mjeshtri i gjithçkaje që do të jeni ndonjëherë të vetëdijshëm për të qenë. Ti e di që je, apo jo? Njoja se ti je është Zot dhe Zotërues si asaj që dini se jeni. Ti mund të jesh plotësisht izoluar nga njeriu, nga ajo që jeni të vetëdijshëm se jeni. Megjithatë, përkundër të gjitha pengesave njerëzore, do të tërheqje pa mundim drejt vetes gjithçka që kishe ndërgjegje për të qenë. Njeriu që është i vetëdijshëm se është i varfër, nuk ka nevojë për ndihmën e askujt për të shprehur varfërinë e tij. Njeriu që është i vetëdijshëm se është i sëmurë, edhe pse është izoluar në zonë më të mbyllur hermetikisht kundër mikrobeve në botë, do të shprehte përsëri sëmundje. Nuk ka asnjë pengesë për Zotin, sepse Zoti është vedia juaj e qenies. Pavarësisht se çfarë jeni të vetëdijshëm për të qenë, ju mund edhe e shprehni atë pa përpjekje. Mos kërkoni më për mjeshtrin që të vijë. Ai është gjithmonë në ju dhe me ju. Unë jam me ju gjithmonë deri në fund të botës. Her pas here do ta njihni veten të jeni shumë gjëra, por nuk ju duhet të jeni asgjë për të ditur se ju jeni. Nëse dëshironi, mund të shkëputeni nga trupi që mbani. Duke vepruar kështu, kupton se je një vetdije pa fytyrë, pa formë dhe nuk varesh nga forma që je në shprehjen tënde. Do ta dini se jeni. Do të zbuloni gjithashtu se kjo njohje se jeni është Perëndia, Ati i cili parapriu gjithçkaje që keni ditur ndonjëherë se jeni. Përpara se bota të ishte, ti ishe i vetëdijshëm për qenien dhe kështu po thoshit: Unë jam. Dhe unë jam, do të jem, pasi gjithçka që ju e dini se jeni, do të pushoj se qeni. Nuk ka asnjë mjeshtër të lartë. Largoni këtë paragjykim. Ju do të ngriheni përgjithmonë nga një nivel i vetdijes, mjeshtër, në një tjetër. Duke vepruar kështu, ju manifestoni nivelin e lartë, duke shprehur këtë vetdije të fituar rishtasi. Vetdia, duke qenë Zot dhe mjeshtër, ju jeni mjeshtri magjistar që sjell në mendje atë që jeni të vetëdijshëm për të qenë. Sepse Zoti, kjo vetdia, i quan ato gjëra që nuk janë, sikur të ishin. Gjërat që nuk shihen tani, do të shihen në momentin që ju të bëheni të vetëdijshëm se jeni ajo që nuk shihet tani. Kjo ngritje nga një nivel i vetdijes në tjetrin është ngjitja e vetme që do të përjetoni ndonjëherë. Asnjë njeri nuk mund t'ju ngrejë në nivelin që ju dëshironi. Fuqia për t'u ngritur është brenda jush, është vetdia juaj. Ju përvetësoni vetdijen e nivelit që dëshironi të shprehni duke pretenduar se tani po shprehni një nivel të tillë. Kjo është një gjitja, është e pakufishme, sepse nuk do të shteroni kur aftësin tuaj për t'u ngjitur. Largohu nga paragjykimet njerëzore të lartësisë me besimin e saj në mjeshtra dhe gjeje mjeshtrin e vetëm dhe të përjetshëm në brëndësinë e vetes tënde. Shumë i madh është ai që është në ty se sa ai që është në botë. Besojni këtë. Mos vazhdoni në verbëri, duke ndjekur mirazhin e mjeshtrave. Ju siguroj që kërkimi juaj mund të përfundojë vetëm me zhgënjim. Nëse më mohoni mua, vetdijen tuaj e të qenit, unë do t'ju mohoj gjithashtu.
nuk do të kesh asnjë zot tjetër përveç meje. Rishje dhe dije se unë jam Zoti. E jam më provo dhe shiko nëse nuk do të t'jap dritarit e parajsës dhe do të t'jap një bekim, se nuk do të ketë vend të mjaftueshëm për ta marrë atë. A besoni se unë jam është në gjendje ta bëj këtë? Atëherë më poho mua, se unë jam ajo që dëshironi të shihni të derdhur. Pohojni vetes të jeni ajo që dëshironi të jeni dhe që do të jeni. Jo për shkak të mjeshtrave do t'ju jap atë, por sepse ju më keni njohur mua, veten tuaj, të jem ai. Unë do t'ju jap sepse unë jam gjithçka për të gjithë. Jezusi nuk do t'a lejonte veten të quaj mjeshtri i mirë. Ai e dinte se ka vetëm një të mirë dhe një mjeshtër. Ai e dinte se ky ishte ati i tij në qiell, vedia e qenies. Mbretëria e Perëndisë, e mira kjo, dhe mbretëria e qiellit janë në brëndësinë tuaj. Besimi juaj te mjeshtrat është një rrëfim i skllavërisë tuaj. Vetëm skllavërit kanë mjeshtra. Ndryshoni konceptin tuaj për veten dhe ju do ta transformoni automatikisht botën tuaj pa ndihmën e mjeshtrave apo dikujt tjetër në përputhje me konceptin tuaj për të ndryshuar veten tuaj. Ju thuhet në librin e numrave se ka qenë një kohë kur njerëzit ishin në sytë tyre si karkaleca dhe për shkak të këtij koncepti për veten e tyre, ata shihnin gjigantë në tokë. Kjo është po aq e vërtetë për njeriu sot sa ishte në ditën kur kjo u regjistrua. Konceptimi i njeriu për veten është aq karkaleca saqë ai automatikisht i bën kushtet rreth tij të duken gjigande. Në verbërinë e tij ai thërret për mjeshtra që ta ndihmojnë të luftojë problemet e tij gjigande. Jezusi u përpoqti të tregonte njeriu se shpëtimi ishte në brëndësi të tij dhe e paralajmëroi atë të mos e kërkonte shpëtimtarin e tij në vende apo njerëz. Nëse dikush duhet të vijë duke thënë, "Shiko këtu ose atje," mos i besoni, sepse mbretëria e qiellit është brenda jush. Jezusi jo vetëm që nuk pranoi ta lejonte veten të quhej mjeshtër i mirë, por ai i paralajmëroi ndjekësit e tij. Mos përshëndet një askënd për gjatë rrugës. Ai e bëri të qartë se ata nuk duhet të njohin asnjë autoritet apo epror tjetër përveç Perëndisë, Atit. Jezusi vendosi identitetin e Atit si vedije të qenies njerëzore. Unë dhe Ati jemi një, por Ati është më i madh se unë. Unë jam një me gjithçka që jam i vetëdijshëm për të qenë. Unë jam më i madh se ai për të cilin jam i vetëdijshëm. Krijuesi është gjithnjë më i madh se krijimi i tij. Ashtu si Mojsiu e ngriti lart gjarprin në shkretëtir, po kështu dhe biri njeriut duhet të ngrihet lart. Gjarpri simbolizon konceptimin aktual të njeriut për veten si një krim pluri që jeton në shkretëtirin e konfuzionit njerëzor. Ashtu si Mojsiu e ngriti veten nga koncepti i tij krimit të plurit për veten për të zbuluar se Perëndia është vedia e tij për qenien. Unë jam më ka dërguar, po ashtu ju duhet të ngriheni lart. Ditën që do ta pohosh, ashtu si vetë Mojsiu, unë jam, ajo unë jam. Atë ditë poimi yt do të lulëzoj në shkretëtir. Vedia juaj është mjeshtri magjistar që ngjall gjithçka duke qenë ajo që ai do të sillte. Ky zot dhe mjeshtër që ju jeni mund dhe bën të shfaqë gjithçka që ju jeni të vetëdijshëm se jeni në botën tuaj. Askush nuk vjen tek unë, do me thënë manifestimi nuk vjen tek unë, përveç se Ati im e të rreq atë dhe unë dhe Ati im jemi një. Ju jeni vazhdimisht duke të rrequr drejt vetes atë që jeni të vetëdijshëm për të qenë. Ndryshoni konceptimin tuaj për veten nga i sklavit në atë të Krishtit. Mos keni turp ta bëni këtë poim, vetëm siç bëni. Unë jam Krishti, do të bëni veprat e Krishtit. Veprat që unë bëj do t'i bëni dhe ju, dhe vepra më të mëdha se këto do të bëni, sepse unë shkoj tek Ati im. Ai e bëri veten të barabartë me Perëndinë dhe nuk e gjeti grabitje për të bërë veprat e Perëndisë. Jezusi e dinte se kushdo që guxonte të pohonte se ishte Krishti, do të merrte automatikisht aftësitë për të shprehur veprat e konceptimit të tij për Krishtin.
Jezus i gjithashtu e dinte se përdorimi ekskluziv i këtij parimi të shprehjes nuk ishte i dhënë vetëm atij. Ai vazhdimisht i referoi Atit të tij në qiell. Ai deklaroi se veprat e tij jo vetëm që do të barazoheshin, por se ato do të tejkaloheshin nga ai njerëz që guxoi ta konceptonte veten si më të madh se ai e kishte konceptuar veten të ishte. Jezusi, duke deklaruar se ai dhe Ati i tij ishin një, por se Ati i tij ishte më i madh se ai, zbuloi vetdijen e tij, Atin, të ishte një me atë që ai ishte i vetdijshëm se ishte. Ai e gjeti veten si Atë ose vetdijen më të madhe se ajo që ai, si Jezusi, ishte i vetdijshëm se ishte. Ju dhe koncepti juaj për veten jeni një. Ti je dhe do të jesh gjithmonë më i madh se çdo konceptim që do të kesh ndonjëherë për veten. Njeriu dështon të bëjë veprat e Jezu Krishtit sepse ai përpiqet t'i përmbush ato nga niveli i tij aktual i vetdijes. Ju kur nuk mund t'i tejkaloni arritjet tuaja të tanishme përmes sakrificës dhe luftës. Niveli juaj i tanishëm i vetdijes do të kapërcehet vetëm kur të ishni gjendjen aktuale dhe të ngriheni në një nivel më të lartë. Dhe ju ngriheni në një nivel më të lartë të vetdijes duke e larguar vëmendjen tuaj nga kufizimet tuaja të tanishme dhe duke e vendosur atë mbi atë që dëshironi të jeni. Mos e provoni këtë në ndërim të ditës ose me dëshirë, por në një mënyrë pozitive. Pohoni veten se jeni gjëja e dëshiruar. Unë jam ajo, pa sakrifica, pa dietë dhe pa truge njerëzore. Gjithçka që kërkohet nga ju është të pranoni dëshirën tuaj. Nëse guxoni ta pohoni, do ta shprehni. Meditoni për këto. Unë nuk gëzohem për sakrificat e njerëzve, jo për forcën, as për fuqinë, por për frymën time. Kërkoni dhe do të merrni. E jani hani dhe pini pa çmim. Punimet kanë mbaruar. Gjithçka që kërkohet për jush për t'i lënë këto cilësi në shprehje është pohimi. Unë jam ajo. Pohoni se jeni ajo që dëshironi të jeni dhe që do të jeni. Shprehjet ndjekin për shtypjet. Ato nuk i paraprin. Dëshmia që je do të ndjek pohimin se je nuk do t'i parapri asaj. Lëri të gjitha dhe më ndiq. Është një ftesë e dyfisht për ty. Së pari, ju fton të largoheni plotësisht nga të gjitha problemet dhe më pas ju thërret të vazhdoni të jeni me pohimin se jeni ajo që dëshironi të jeni. Mos i gruaja e Lotit që shikon prapa dhe bëhet e kripur ose e ruajtur në të kaluarën e vdekur. Bëu një Lot që nuk shikon prapa, por që e mban vizionin e tij e saj, të fokusuar në tokën e premtuar, në atë gjë të dëshiruar. Bëje këtë dhe do ta kuptosh se e ke gjetur mjeshtrin, mjeshtrin magjistar, duke e bërë të padukshmen të dukshme përmes urdhrit, unë jam ajo.